ka një deklaratë drejt për drejt nga policia e shtetit lidhur me ngjarjen e rënd. Ne kërkojmë ndihmën e publikut dhe të medias që kudo kush ka informacion të telefonojë më njëherë për kapjen e tij. Ne personi është me precedent penal, është me paratjetër rrezikshmëri dhe prandaj e gjithë policia e Tiranës është angazhuar maksimalisht, po vjen kontrole masive në ambientet dyshuara, në rrugë, në dhe kudo për të bërë të mundur kapjen e autorit dhe për ta vënë para përgjegjësisë ligjore. Faleminderit. Zotëri Bidu, ka ngjarje tjetër, por ka të dhëna se si është larguar autori i ngjarjes së dyfisht këtu në Paskuqan? Është ende herë për të folur për këtë. Ne jemi duke punuar për lokalizimin e vendodhjes dhe për kapjen e tij. Faleminderit. Është në kamë e familjes apo? Në oborrin e banesës, është vrarë me anë zjarri 31 vjeçare, siç e thash, ende në rrethana të paqarta dhe jemi duke punuar për të sqaruar rrethanat. Po thuaj se në të njëjtën orë. Faleminderit. Faleminderit. Është brenda familjes apo dyshoni për ai? Jo, nuk është në rrethana ende të paqarta, nuk kemi të dhënë akoma se shkrim brenda familjes apo jo. Jemi duke punuar dhe do ta sqarojmë. Në njëjtin autor? Jo, nuk kemi të bëjmë për momentin, në atë dënat e parë nuk kemi të bëjmë me të njëjtin autor, pra ngjarje parë me ngjarjen e dytë nuk janë të lidhura me njëra tjetrën, por po punojmë dhe në vijim do të keni informacion më shtrues për të dy ngjarjet. Faleminderit. Faleminderit.